Ministri i punëve të brëndshme, Oliver Spasovski, shoqëruar nga bashkëpartia aktivistë social-demokrat, nuk ka kursyer kritikat në adresë të VMRO-DPMNE-s për atë që ato ai i ka quajtur politika të gabueshme dhe shkatërimtare në mbrojtje të bizneseve të familjes në pushtet. Ky shtet, tha Spasovski në Demir Hisar, nuk është në pronësi të VMRO-DPMNE-s dhe 5 miliardët e nxjerra jashtë shtetit do të duhet të kthehen. Имаме податоци од релевантни меѓународни организации дека 5 милиарди евра се изнесени од Република Македонија во изминатите 9 години. Покажува дека 600 милиони евра се краделе пари од граѓаните на Република Македонија и се изнесувале надвор веројатно за свои бизниси, на свои сметки, некаде заради богатење на една мала група на луѓе. Е затоа мораме сите ние да одработиме максимално и сериозно да се спротивставим и да одговара секој еден кој што направи зло дело и да врати се што може да врати на овој народ што им земе. Спасовски ка акузуар по ашту Чеверин Груевски дhe VMRO-DPMNE-н për shpërngulje në të rinjve jashtë vëndit, duke e cilësuar atë si reformën më të sukseshme të ti. LSDM-ja u tha në Demir Hisar, do t'i kthej njerëzit në shtet për mes hapjes së vendeve të reja të punës me pagat të denja.